Spaku ka, ky është, do më thënë, dosja dytë ose fraksioni dytë që bëhet nga Olti Bistrit, në sensin e sekuestrimit të pasurive, cilat, si pas Spakut, kërkesën që e ka bërë gjykatës, këta njërës ose ky person duhet justifikoj se si i ka bërë këto pasuri. Pra nuk flasim për një vendim përfundimtar. Nuk është konfiskim. Që është konfiskimi tani dhe këto janë u vërtetuar që janë palishme dhe hajde u burrat ja marrim t'ia çëm shtetit. Do të thonë ne jemi në një fazë hetimi paraprake, mund të them që shifra për 600.000 eurosh ishte një pasuri e sekuestruar direkt mas arrestimit. 900.000 ishin, gati 1 milion euro. Gati 1 milion euro ishte pasuria e sekuestruar në emër të Olti Bistrit dhe familjarëve të ngushtë, ndërsa në rastin që po flasim, në rastin e dieshëm, bëhet fjalë për pronat patundshme, të cilat i përkasin familjes, do më thënë, të brezit të dytë dhe të tretë të kushurimve, do më thënë, të Olti Bistrit. Pra nuk janë direkt në emër të familjes e Olti Bistrit.